Se mos thjesht tani për Bashën, çka ka këtu? Sot e ka arritur një mini fitore. Jo, se po shoh këtë kakofoni të formimit juridik. Jo, e bukura këto, por ne nuk kemi një vend normal, se në vend normal do ishin gjitha kazus. Jo, mor jo, është kakofoni. Kazus Beli. Kakofoni e mendimit juridik të këtyre personave. Po. Që një kufom që kishte vdekur, ishte harruar kush ishte kryetari i partisë. Po. Bëj një gjyq dhe tani shqiptarët morën vesh përfundimisht që ligjërisht kryetari i partisë zyrtare është Luzim Basha. Ta. Po mjafton të shkosh marrësh vërtetim valla, atë e diet. Jo, jo, po për, është për popullin shqiptar, jo për. Ta. Sot shqiptarët morën vesh që përfundimisht Gazbardhi, i cili me drejtë trajtoi avokati, lidhet me legitimitetin. Çfarë legjitimitet ka Gazbardhi ti thot, nuk është kryetari, se s'ka legjitimitet Gazbardhi. Po, qartë, qartë. Tani, se, tani ma... ma ky gjyq, ky gjyq tani... Qo e pak situatën parlament? Legitimoj me shtë drejt një dita Nikola fa... tani e vendos grupin minut, parlamentar të... Një minut. Jo me Lulzim Bashën krye. Një minut, ajo është aksion politik, pas ajo është zhjelë politike. Pra, kemi një interferim të vendimarjes politike ku, në kundërshtim me aspektin ligjor. Por edhe në atë vendim që u morë, ne kemi diskutuar këtu dhe kemi thënë në finale, ishte pozitive apo ishte negative. Dhe një lëvizje politike, e cila sjell një produkt pozitiv, edhe pse shpesher, po politike po themi, ka konflikt me ligjin, përsëri vlerësohet sepse solli vajtjen e opozitës dhe normalizimin e situatës politike në Shqipëri. Tani, ajo që është më rëndësishmja, është gjyqi tjetër. Po, në qershor, thot avokat. Gjyqi tjetër është që përfundimisht do të vendosë kush nga kongreset është legjitim dhe deri sa të bëhet ai gjyq, Lulzim Bashës me këtë gjyq që u bë tani dhe që e legjitimoi, i lindë drejta të bëj edhe kërkesën për largimin e foltorës nga kërkesa do bëja ai. I lind kjo e drejtë, se ky e legjitimoi përfundimisht. Çdo kërkesë këtyre për të përjashtuar përfundimisht Bashën ra. Po. Gjyqi i dha të drejtë bashkës. Nuk është shpreh fare. Basa tashmë me vendim gjyqi. Nuk është shpreh fare. Të pan kimoj, të kash ta kimoj se përsëri ka legitimitet. Nuk ka legitimitet, bile po janë kimuan përsëri edhe gjy apeli do t'ja përsëri bashkës dhe Basha me këto dy vendime gjyqi i vete përmbarimit dhe i thot kryetari i Mari, të marrë shumë dua. Po, jo se të tani që të patush. Tabi me qira. Kujtohet. Por ajo që ve vulën përfundimtare dhe këtë duhet të themi, unë e djoba dhe edhe këtë juristin e Partisë Demokratike Zyrtare, fryma është fryma e vendimit të gjykatës së lartë, që kaloi çështjen në apel, dhe ti si apel zgjidhe përfundimisht çështjen, që të shpëtoj njëre mirë të dy apalët, dhe pastaja, si që janë, se cilja të ndërtoj partinë e vetë dhe të bëjnë, dhe ore, po të duan, sepse ka një gjë. Në momentin kur Berisha, se ishte kjo alternativa, kush është Gazbardhi, Gazbardhi, po që se Berisha i thot atyre deputetve të vetë, pa ma brenda ditës ikën. Gazbardhi është produkti Berishës dhe Berisha po e punon, po e përdor. Por në momentin kur ikën Berisha, prodhojnë të gjitha kushtet objektive tashmë, sepse ndarja u bë për Berishën, largimi Berishës, prodhojnë të gjitha kushtet të gjitha që janë zënë tani të bashkohen, prodhojnë një parti. Pra, pika e përçarjes Partisë Demokratike është Sali Berisha. Po. Kështu që unë nuk do t'i parëgjikoj të dy këta. Në këtë moment them të dy vinë nga Berisha, por ai që sot po punon për Berishën, drejt për drejt është Gazbardhi. Okay.